A, vetja vete, le vet lojnë në mes, po normal, le vet njerëzit lojnë, njerëzit lojnë, le vet. Unë qeshëm me atë kërë e bërë. Qarë? Kë? Do s'kojtë dhe i në fundë, me të dhjën qeshë durimi. Shikoj, kjo ka lëviz, shive që... Shive. Po lëviz ajo. Kjo ka lëviz kështu, dhe më lëvizje se duhet fjetë më rëndë, se se kështë alë qurë. Hajë, s'ka të regojë pas taj. Maro e lojnë, maro. Pa kujdesia. Maro e lojnë. Jo, jo, lëviz ajo. Se duhet fjetë më rëndë. Maro e lojnë, hajde. Maro e lojnë, maro e lojnë. Unë nuk ishë kështë qurë. Njo ka njo i pysin, hajde. Maro, do dalit e video, mëski marak. O, hajde. Do abitesh. Hajde. U po thëm, hajde që gujë anketi, du dalim të video. Pse iku? Psela. Jo, papadashe. Papadashe gjithë. A, kështu është kur i bi njeriu të Zotit. Merru me njeriu në Zotit, se ike nga loja. Ta hiqë. Ja se ke koke edhe një arve. Pyet më në marë të poni jo, e kryp. Qke, do ta morësh vesh, pse u friksove nga kjo? A se ke thonë? Regu, ri pra. Ri. Ri. Qfi e keni e shtarë që atas? Ri. Pa më gjemë me dëshmu shpejt e shpejt. Aha, ta shpo e shef kush po shkon, tia unë. Dëshmu shpejt. Tia unë. Me dëshmu shpejt. Realitetin. Ri, aty. Hajde, aty. Aty, marro nga kuriositetin, marro. Që si e zbarë, që? Se e din që e ke thonë, e din që e ke thonë. Rosa, në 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 A dhe mua. Që si thotë, se kam thonë? Përshejim e kërësit. A dhe mua ma shqipi. A, gjithë kose këndru kur? Pa po, jes, sa ka. Nga 3 orë. Bëson dhe jërë më kurë. Për dhe rrë. Që e të bëhë njëri? Pola nga se të ujë që dorë. I fjallë, thash! Je gjigan. E kujtë është kjo? O batë, e jodja është kjo? Pa. Pa im djerët. Qa? Kur me? Unë këshu? Me presion si unë fika? Dole nga vetja, a? Dole nga vetja, a? Jo, një minuta është, s'ka më të tia. A s'ti s'ke i presim? Hejti, s'kualifikohet. Hejti! Mas! As ti s'ke besim të ajë. As ti s'ke besim të ajë. Shë që je zverd. Je zverd, se e din që je ke thonë. E din që je ke thonë. Sa mirë. Romeo! Nuk fika dio, sa ndrova dorën. E ke ti, jo. E, unë po.